Kemi informacion se është shëmbur një galeri në një mënjerë në fshatin Thekë në Martanesh dhe si pas informacioneve ose dyshimeve paraprake brënda ka minator. Do të lidhe me kolegun Enver Doçi për të mësuar detajet e kësa njëjarë cila sa po ka ndodhur. Në fakt, policia edhe autoambulancat janë nisur drejt vëndit të njëjarës. Nuk dinë se kam kolegun Doçi në telefon në këtë moment. Enver, përshëndetja. Përshëndetje, sikur përmendë dhe Timosi, për një këta morë informacion që në zonën e Martaneshit, në vendin e qytur Thekën, kanë bërritu një telefonat të spitali i Burgjizës, si janë blokuar në vjetra minator, dikush 10, dikush 7, dikush 15, dikush 20, nuk e din asë një numërin e sakët se sa janë blokuar. Dikush thot është shembur galeria dhe janë blokuar brenda në galeri. Dikush thot i kanë zonë gazrat, dhe jam brenda në galeri, ka rrjedhje gazi, dhe 4 autoambulanca të spitalit të Buqizës, bashkë me drejtorin e spitalit dhe stafit dhe mjekësor të spitalit Buqizës janë nesur drejt dhe ngjarjes, po kështu dhe policia është nesur drejt dhe ngjarjes, ati mund të feksoj se duhet nga Buqiza dhe të shkësh të prish dhe në Thekën, duhet 2 orë për të mbritur, se është një teren shumë i vështirë. 2 orë? Dhe pavarësisht se është lartë, po është dhe rruga, është shumë e vështirë, është rruga dhe amortizume, dhe i duhet rreth 2 orë për të shkuar autoambulancat në vendit e ngjarjes. Po kjo është një minjer kromi? Po minjer kromi, po nuk, ne kina komuniku dhe me specialistat, se në zonën e Martaneshit nuk ka rrjedhje gazi në të minjera, po nuk ditë se shfar ka ndohën, lejmin e sakte të jenë të zonët para prake, se kura përmenda vësi, për i kushtot të shumë galeria vjenë blëku më brenda me galeri, i kushtot i ka zonë gazet, specialistat të shprehen që në të zonën, në të minjera nuk ka rrjedhje gazi. Ta njështë cilë është e vërteta, këtë të më kundë të konfirmojnë për të mbrim dhe gjatje, dhe ose për të konfirmojnë nga spitali Buqizës ose nga policia e Buqizës. Telefonata ndërko ka ardhur nga vëndgjarja, nga minjera pra, nga jo zonë. Telefonata ka ardhur nga vëndgjarja, janë njësur ambulantat që ka pas spitali Buqizës, janë njësur drejt e vëndgjarjes, dhe si pas informacionit që kanë morë, kanë ngërguar dhe autoambulanta ka spitali Vibrës për të njësur drejt të Martaneshit të vendin e qytër Thekëna e Martaneshit. E qartë, ky ishte lajmi fundit, faleminderit Enver për informacionet e përcjella në studio.